Partizani është fituesi Superkupës së Shqipërisë pasi mposhti minimalisht këtë të mërkurë skuadrën e Egnatias me rezultatin 1-0. Fituesi i kampionatit dhe ai i kupës njëkohësisht dy skuadrat më në formë të këtij sezoni matën forcat në ndeshjen e zhvilluar në stadiumin e Rrëmbenja. Në një ndeshje thuajse të barabartë, vendimtar rezultoi goli i Arinan Dorapa, i cili e shfrytëzoi një gabim të portierit Çerri dhe dërgoi topin në rrjet. Pak ditë më parë Rapa u zgjodh edhe futbollisti i vitit në superiore duke rrëmbyer trofeun e topit të Artë. Partizani e fiton për herë të tretë këtë trofe, ku për herë të parë ka fituar në vitin 2004, ndërsa të dytën në verën e 2019-s.